Gatimi dhe ushqyerja janë procese shumë të rëndësishme të jetës së një njeriu. Megjithatë, për ata të cilët gatuajnë, burra apo gra, herëherë kthehet në një kaos i gjithë ky pasion. Sepse koha mund të jetë e limituar, angazhimet në punë apo jeta sociale mund të na kufizojë kohën për këtë detyrë në familje. Po ashtu, preferencat të ndryshme të familjarëve mund të na konfuzojnë për të marrë vendimin çfarë të gatuaj sot. Ndryshimi i listinave bëhet përsëri një arsye për të menduar se çfarë do të gatuajmë dhe çfarë do të bëjmë pazar. Dhe sigurisht, shumë ushqime të gatuara mund të përfundojnë në kosh. Për këtë arsye, ka lindur një kurs i cili quhet Gatuaj shëndetshëm në shtëpi, për të gjithë ju që keni pasion ushqimin dhe gatimin, por që ndodh t'ju dal nga kontrolli. 9 module dhe një bonus. Në secilin modul, gradualisht do të mësoni si të organizojmë kuzhinën, si të plotësojmë frigoriferin, ku duhen vendosur ushqimet dhe pse, cilat janë mënyrat për të ricikluar ushqimin e gatuar por të mbetur, dhe po ashtu si të kalojmë nga një ushqim i cili është për verë ta konsumojmë në dimër dhe anasjelltas. 12 stin, 12 lista ushqimore. Në bonus do të keni mbi 80 receta të ëmbla dhe të kripura, e mbi të gjitha edhe me brum. Po, patjetër, sepse brumi nuk është armik nëse dim ta kthejmë në mënyrën e duhur. Të gjitha recetat të shëndetshme për të përgatitur për të gjithë familjen dhe që marrin shumë pak kohë. Në këtë mënyrë të organizuar, jo vetëm që nuk do të jetë më kaos, por përkundrazi, e gjithë familja do dashurojë të gatuajnë bashkë me ty.